Sonte në mesnatë skadon ndalesa për lëvizje në përpyje dhe breza pyore, e cila u vendos më gjashtë korik si mas parandaluese për mbrojtje nga zjarët. Nga ndërmarja publike, pyjet e Maqedonisë theksojnë se tani për tani nuk ka nevoj për vazhdimin e ndalesës, por thekson se për derisa vlerësohet se ka nevoj, do të vendoset sërish ndalesa dhe opinioni do të njoftohet. Për kufizimi për levizje në pyje vlente për periudën prej orës 7 të mëngjesit deri në orën 17 pasdite. Pas orës 17 ishte e lejuar për pushim dhe rekreacion në përgjegjësi personale, për sigurinë e vet dhe obligimi për shkaktimin e dëmeve në pyll, ndezja e zjarrit e tjerë. Për kufizimi nuk vlente për turat të organizuara turistike për vizita turistike të pyjeve me dedikim ekonomik dhe partjet kombëtare, e cila do të jetë në shoqëri me një përfaqësues të ndërmarrjes publike pyjet e Maqedonisë ose partjet kombëtare. Përfundon edhe ndalesa për ndezjen e kashtës, plehut dhe mbeturinave tjera bimore ku gjithashtu kishte ndalesë prej 6 korikut.